Tash du me zbulu që nga regjia, ma kanë mundësu kolegët tuaj atje, i kam përcjell edhe ju thosha, kur ata fascinoheshin me intonimet e doktorëve, me dëgjoni, doktorët, mjekësia, barem të na. Edhe kur kam studiu unë, edhe këto gjenerata të reja, se po thuj se të gjithë janë ma... Ja u dhe një kompliment të. Jo, dhe janë gjenerata e re, edhe absolutisht prej mjekësisë kanë buru gjërat më të bukura për këtë vend. Besoni, mbaheshin orë letrare, gjithmonë dominonin nga mjekësia dhe në fakultet mjekësisë. Bëheshin koncerte, në kohën time, doktor Ali Sokoli që e kemi pas themelu, i ka pas ka 3000 shikus. Tash sa muzikonin profesionalisht, po tregon edhe një diçka, që mjekësia jonë dhe shëndetësia jonë krejt flen në një shtrat, ne e përdorim substrat, në një substrat.